Gjesti është fenomeni i momentit dhe fituesi i shtëpisë më të famshme në edicionin që lamë pas. Loja e tij dhe energjia që ai kishte bëri që ai të triumfonte dhe të fitonte mijëra zemra të fansave të tij. Së fundmi, ai pas fitores duket se po investon edhe në shtëpinë e tij në fshatin Pavlan të Pejës. Një mur dekorativ ka marrë vëmendjen e rrjetit, pasi së fundmi shtëpia e tij po rinovohet. Me sa duket ky është investimi i parë që Gjestit iu bë publik. Duket se ky është vetëm fillimi i investimeve që ai ka në plan për të ardhmen, pasi gjatë qëndrimit të tij në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, ai theksoi shpesh se nuk ka ndërmend të lëshojë kurrë vendlindjen dhe të punojë për familjen e tij duke i bërë ata dita-ditës krenarë. Dhe me sa duket, Gjesti po e mban fjalën.